Kryeministri në detyrë Sali Berisha nga mbledhja e qeverisë ka sqaruar vendimin për transformimin e shtëpisë qendrore të ushtrisë në selinë e Partisë Demokratike. Berisha bëri të ditur se shqupi është shndërruar në shtëpinë e dasmave dhe ceremonive mortore, duke humbur kështu funksionin e saj. Vendimi u mbajt. Edhe nuk mund të zbarrej. Edhe nuk mund të kishte jetë në rast se presidenti nuk do dekretonte vendimin, nuk bëj i paqet. Kjo është arsyeja. Nuk ka asnjë arsye për të fshehur asgjë. Ajo që quhet shtëpi qendrore e ushtrisë, të paktën prej 12 vjetës ka humbur çdo lloj funksioni qendror. Çdo lloj funksioni. Ajo është ndruar në shtëpinë e dasmave dhe ceremonive mortore. E mbyll këtë, duke thënë, zotë Rama, se në atë ciucion e djeshëm ke të rëgue të gjithë moralin e shplarë që ke si njëri. Gjatë fjales e ti, Berisha, duke ironizuar qeverinë e re, ka kërkuar nga ministrat e kabinetit të ti që të lënë në tryezë për ata që vinë në shtator, dosjet e plota me projektet që janë miratuar e me ato që janë në vazhdim. Kërkoj që pasarë si tuj do t'i linë tolin listën e të gjitha projekteve në vazhdim. Dhe për çdo projekt në vazhdim, në drejtorinë përkatëse duhet t'jetë dosja, të cilin duhet ta keni kontrolluar. Mos harroni se në këto karrige ulë edhe njerëz që s'din me lexuar as dosje. Edhe thonë jo, zgjetëm dosje. Prandaj ju do mirë një kopje me veti dosjes dhe një tjetër do ja lini drejtorinë përkatëse. Berisha para ministrave ndërsa ka përgëzuar punën e mirë që ka bërë administrata e ka bërë thirrje kryeministrit në ardhje zotit Rama që të mos sulmoj bizneset pasi ato krijojnë vende pune dhe të ardhura pa të cilat makineria e shtetit nuk mund të funksionojë.